Në momentin që më sheh mu të kalu mirë me Klodin, bohesh nervoz edhe ju kapesh Klodit. Në momentin që unë jam larg me Klodin, ti e qonë mirë me Klodin. Unë asnjëherë cikrimet e saj që i ka me Klodin nuk i kum shfrytzu. As kur nuk më ki pa, as në prime, po as kur s'ki me më pa, as në cep shpis, tu e shfrytzu momentin në cilin ajo o ka keq kuptim me Klodin, me shku mi fuj Klodit keq për to. Jo. Ajo e ka bu. Në çdo prime që del një situatë për mu, del ajo në një pjesë klipit të më komentu mu edhe kur një fjalë të bukur. A ke karta? Po. Siguri. Kur? Okej? Po. Edhe, nuk e di, do më thonë ti veç, ti kishe mujt me bo që situatë shumë atë letë, në momentin që veç e fol, vlla, ku e ki, edhe u kry, edhe unë e foli, më vjen i nati boll, zdu, unë, a din, më vjen i nati, po që ajo që është e pranoj, a din, nuk, tash ti, unë s'muj me rrejt vetën. Me thonë, jo s'kom gjelozu, jo po kom gjelozu se je kon me një djalë për cilin kom pas pëlqim, je kon shumë afër, edhe tash, normal që pak budallak edhe, a din, po, okej, tash ka ndodh, jo me rem, kalu se, ka shku ajo, po unë nuk, unë ti veç një sen kuptu, unë kur nuk ta kum qu një fjalë të keqe deri në momentin që ti e ki shfrytzu qatë dobësi edhe ju ki qëndru Klodit afër, për me mshti mu me gjelozu, edhe ja ki arrit, apo kupton? Unë nuk e kum vendosë në fillim që që e ki vendosë ti me mu hedh mu kundër. Unë nuk e kum vendosë, unë pa mërë parasysh Benita një kohë në qatë periudhë mas prime-it parë, deri në momentin që unë e kum nejtë shumë afër me Klodin, as nuk kum pas kur, as nuk e kum di mi ja thonë një fjalë të keqe. Kurse Benita që në fillim deri tani që 2 muaj rresht, e shfrytëzon çdo mundësi të mundshme me marrë në gojë mu për të keq. Gjithë. Si të shtrohet një muhabet Eliona, ajo nuk din me fol fjalë bukura. E tash ti merr E ka reagim kap prej meje prej se bo mu fillimit. 2 muaj ditë edhe unë e mbroj veten. Që 2 muaj me tu ta shty, tu mos u mirë, a din tu mos desh me bo të madhe, po ball tash. Se edhe unë e di me mbrojt veten, edhe duna me mbrojt veten, se unë për qata jo marrë. E ju, e në momentin që pe mbroj veten, ti që 2 muaj ditë je kam fol fjalë, fjalë të rënda je kam rëndon me fjalë, e në momentin që unë ta kthej ty, ti pianise po shpërthen në lot, jo s'pe kuptoj. Për një mes s'pe kuptoj. Më vjen keq. Dhe kur nuk të nalet goja të fol për dikan për t'i pasojat, se kur kush këto nuk ta lem për hatër. Kejt kanë me ta kthy në mënyrë Jo, po njëjtë edhe ose pak ma të pare, keqe. Ti kesh të fol me to, ja nisi Klodi, po rrit që to, me mu je të fol. Le Klodin ti. Kjo është pak që doj me qita është keq, që atë më të kap, se dhe Klodi tha më ka thonë ti e gic me Elionin, ju një gic, ju një senet ma kot. Amo, Elion mos harroj veç pak. Qëta është një armë me një pikë, që ma veç një ty përsërit senet. Po, dhe, po, edhe jo ka bomba ja. Po, edhe jeni ty përmbledha, pëtën, edhe po do të me kap diçka, se këta, ora, ti që e kom vrejt një sen, që unin me mëngjes, edhe e kryin një debat, tani ma jeni në rregull, edhe jeni në gjendje me kishtë të ditën, a pëtën, o, po veç diçka me bo, mos me thonë veti që s'bona sen. Edhe tash unë po menej që veç jeni ty përsërit senet edhe s'po ka ma diçka nju. Se dhe s'ka qa me pas, ma jeni harxhu. Tash ti, unë që ndo sene, për një me, për shembull, në rastin me Klodin, e këta kom thonë edhe vetë, kisha pas qef prej vetës ma shumë me qenë e qëndrueshme. Po s'muj, për një me, ligë në vlo, nuk, s'po di, nuk di edhe vetë, a din afrohet edhe nuk muj me majtë. Qyre për mos mu afru, jo dy, do të dalim ja nis me kanë kundër njëri tjetrit. Ju se keni një raport që me kanë kundër njëri tjetrit. Çka doni me thonë ju njëri tjetrit? Për çka mu kap ju me ju? E në momentin që ju nuk kapni, ju normal që keni me vazhdu qështu, që jeni to vazhdu. Tash kur të nalesh edhe me menu, ju tre nuk po them që s'keni çka me dhonë nëse jeni ndo, po njëri tjetrit s'keni çka me dhonë. Prapë do me thonë ju bjen që nuk po rrini bashkë, po s'jeni të bo sen kundër njëri tjetrit. Thjesht veç distanca mes dy trupa. Që kjo mundet me ndodhë te ju, kurgjo ma shumë. Thjesht s'i kuptoj do sene për një me e kam, po... Po je, qysh dojnë me qëti mu pendu për fjalë që i fol, pa... Po, a fola naj sen keq për një me e kam? Jo, nuk e shoh veten që e kum fol naj sen gabim. Thjesht po jo, kam qef... Jo, s'më dukesh që ke fol diçka Për një me me ta po. përplas të vërtetën një herë, pse se ti va, që 2 muj dit, më kapesh mu, që unë s'jam kërkushi, po mu jam vlla mos kofsha kon kërkushi para se me i që tu tash jam kushi, okej? Tash, Po nëse unë s'jam kon kërkushi e ti e kon dikushi, na jena me një ven. Ti po thu mu s'më ka njoft kërkush, po tash më njohin, tash më njeh një Kosovë. Edhe sa ma shumë ti nuk mundesh me konë se unë për deri sa jena qëto dyat. Po e Elion, kërë me nënë, këtë ka njerëz... Diçka për me mriqë. Këtë ka njerëz, s'po thamë babit, moshën e babin tëmë, po pak ma të ri nejse, që na mujna me konë fëmija ty nëvë, për shembull unë isha më të me fëmijën e labit, sa ka karrierë, sa ka biznese, sa ka punu gjatë gjithë jetës, edhe ti me një ven, me të njëjtë metodë, dhe më thonë për neve është, ju mu një keq kur ta thuj këtë laf, po mu një edhe një herë ma mirë se që njihëm. A bëjmë me vlerësu që të sen, që e kena që të mundësi, edhe faleminderit Zotit. E për me po fjalë ka la këtu bojna krejt, dhe që unë ashtë tash i thëm, ti si kërkushi, ti e dikushi, ti... Këto fjalë vinë veç për me thonë diçka. Dhe më mundu me nxjerr. Amo, po mëse mbi vlerëso vetën, a din që i ka, shumë i ka mërzi njerëz që ja majnë vetës shumë nalt, a din pse, veç për një arsye. Se zakonisht bashkë që ata njerëz që ja majnë, që hecin, do më thonë, me kry nalt edhe i këqyrin, i poshtërsojnë tjerët, bashkë që ata njerëz nuk janë të knaqë me vetën. Po jo, unë e bëni që si këmë thonë, ti nuk je, është gjyna, pse ti nuk i vetë besim, pse nuk i mungon diçka për mos e pos vetë besim. Po pra, edhe unë kur ti shumë ti vjen shumë rëndë. Për me pos vetë besim edhe nuk e ke fitu vetë besimin, shumë po më vje keq. Nuk, kur gjo nuk mungon për mos e pos vetë besim. Beson vete ma shumë edhe ecë për para. S'ki nevoj me këthy krytë mrapa dhe me gjelozu qika të reja. Thjesht bën shembull për qika të reja nëse dën. A dhe nuk... Ti e ki qef mu tregu që e që je. Për shembull, nuk e di, me një ditë unë thash, Benit, se këmë di që me këmë që Benit është ma e madhe se unë, se duket që ma e madhe se unë. Jo, tha, s'duk në tha asë një pikë që ma e madhe se ti. A din që e merë, me njëherë për, po i Benit ti ke pos qef, që të unë nuk kam qef, unë e kam qef, mu duk halo ma e vogël se që jam. Boll bre, kena mu, a din nuk është diçka për të keq, që dhe ti dukesh ma e madhe për vjetë tua. Po si nuk e marrë për ofendim, për një me dukesh. Po jo ti dukesh ti me dukna, go me e mu. di. Sa vjet i kena? 18, 19, 4 vjet. Dukesh sikur bile mos nashta ma e madhe Po jo, me edhe unë raste. thash, zi pse s'ju rrajta në fillim, ja fut 22, 23, e krejt ma kishe hangër fure. Jo, më dokna se më ka pjek jeta, jetu kuptu, po prap kam Po qef edhe me në pomje edhe prap kështu. Kam qef me nej qik. Ti vlla, ti ke dash, ti ke bo, vetë ke dash me bo buzë qka që shumë, ke dash me bo mollza qka që shumë, ke dash me bo gjuksin qka që shumë, ti vetë ke pos qef, me vetë dëshirën tane, ke pos qef mu duk që kjo. Unë e kam një shoqe, kur dalëm, orë të dua, kur dalëm, ajo ka që vetë mu duk ma ekstravagant, edhe e ka vetë që ashtu, edhe në fytyrë vetë e ka stilin që ashtu, unë nuk dukna, unë e këtë senet që i ka ajo vesh, a mi unë t'i qesë rrëptem, nuk dukna, nuk e Edhe unë jam kam. shumë e thjesht si tip. Po kupton, nuk... Unë e kam edhe me motrat mia, kur të veshin diçka aty, i thot mami, që kësen, mos jep, mos Jo, jep, po a din qysh, i tha Ludu, më tha Ludu një ditë, tha, i thash Ludut mos mi hup të mira, se s'di çka më tha. Tha, jo si hupi, tha, ti je krejt e mirë, tha, je shumë e pjekne, i ki ma të nkry, tha, për vjetë e tua, bravo të kuft. Tha, je e bukur natyrale, tu qu, e pse pja cek natyrale, e çka Qëto? ka lidhje, pse pi ofendon femnat e bome, po jo, me mu Për shembull- I thash edhe e zbuta situatën, i thash, mendoj që e ka pas se jo ma thjesht, a je tu kuptu? Nuk, se unë që tu muhabeti kam shumë mërzi. Se s'kam, a je tu kuptu? O, naj, Po një jo. sekund, edhe na nesër, mas nesër, kena me bo diçka që na pengon të vetja jonë, edhe nuk jam as edhe një pikë kondër, Unë e pasha thash, Zotin. Kur se mohoj, unë të vetë me gjoha din që e kisha mënu nashti që nuk jam e sigurt a e kisha bua jo për faktin që jam një herë për shumë e re edhe më ndëron mendimi, Po një kompleks e kom të vetja është gjoksi. Edhe, Unë e ka një. Nëse e shoh që nuk më eket si kompleks, normal që kam qef me ja hek vetës qatë kompleks. Po njerë nuk e shoh të nevojshme, se dejt që tash kum jetu me qëtë gjoks. A po kupton? Nashtë edhe unë kisha pas qef me pas ma shumë, po nuk e kom ka, e kom dikun tjetër. A po kupton? Është qysh më shkon me trup. Edhe hunën e kum pas një kohë gjatë shumë kompleks. Tashti mu ka, prap mu ka hek, a po kupton? Po t'isha qute, kisha bo hunën, se i kom bo 18 vjetë, isha tut, mos i, mendoj që i kisha ra pishman sot. Se që, kjo, që të hunë ma ka fajtë Zoti e më shkon për fytyrë, a po kupton? Tashti, unë i dashuroj femnat që e kanë hunën e bume, se ju duket bukur bre vlla, a din, prap thom wow, anash mu, që bojnë foto anash dhe ju duket clean. Ka shumë sene që më pëlqejnë mi po të tjerë, shumë. O Allah, po të vetë em nuk e shoh, po nuk i bjen që unë Po, pra. s'po më pëlqen ti, po nuk e shoh vetën unë që ashtu. Po për shembull, unë e mendoj që njeri i shpreh çdo sene kur është shumë i pakënaqur me veten e vet, se për shembull edhe Dull që është shumë e kënaqur me veten. Ti natë të ditë përmend sene që ka bu Dull që asaj si intereson. As nuk reagon. A dhe një ndë. S'po di. Ke i ka që ato. Po kështu Jo, për një me është e thjesht mu mirë. pengon fakti, a din që ja mon vetës, a din shumë ki vetë besim e krejt, Jo, s'ka, je s'ka. ma e mira, e gjithçka, a mu ju, në fund veprat e folin shumë të kundërtën, apo kupton? Thjesht, ti po thu që je vetë vetja, prano vetën me të mira, me të këqija. Këtu e kom po, për shembull, ma jep dikush një kompliment, me një herë këtë sen. Ose, Po, e tash para më në që 2 muj, ku mos me, dikur edhe mu më vjen e rëndi me fol, vlla. Edhe më thot, jo për përmend, rri që tu në aktualen, jo, se në krejt kjo që ka i ki thoni, i përmledhi. I përmledhi se si harroj. Nuk i harroj. Te ki vujt për me pas një marrëdhënie që trekanç me Klodin edhe me mu. Ti vetë e ki bo, ai u kun qëllimi jëtë. Tash ti aty ka faj Klodi se ta ka dhonë hapësirën. Nuk kam faj une. Ajo u kon loja jote, për çka, Po, për Klodi. çka ki bo ti që, as që 2 javë, po që 3 javë? Çka ki bo? Edhe preket, jo po realiteti është. Çka ki bo? Përveç se e ki komentu, vazhdimisht marrëdhënien teme që e kam me Klodin, ose edhe që më ki sulmu mu në çdo moment, në çdo mundësi të mundshme. Del një klip në Prime që ajo as nuk është e përfshime, këcen, këcen, su se është ajo kryefjala në atë klip. Sa herë më ka ndodhë mu, e, që tri Prime, të mu gju Benita mu pa kon fjallë për Benitën heq. E tani po më kon thesh mu, po më thu mu që unë jam gjeloze, unë e kum gjelozu për afërmitetin, okej, unë edhe të keqen e kum pranu. Po për si po gjelozoj, mu vallaj mos u tuca, më sa për një mizë. Për mu, se di. Edhe prap kur e shoh keq, shkoj i qëndroj afër mu nona, a din, më vjen keq për një me vëlla se i kum thonë edhe një ditë, e kum bu njet as mos me të fol mo, po kur po të shoh me kajt po ligna, as po di, nuk po moj me vazhdu, thu se su bo kur gjo. Amo ti që po thu jam shumë e ndishme, në çdo moment që unë ja nisi kaj ose ja nisi prekna për një me, se jam, bro, jam e ndishme dhe urrej këtë pjesë të vetja, po në të njëjtën kohë e dashuroj. Pse se e kam hala atë zemrën e butë. Nuk i kum lon njerëz të këqij me m'prish. Nuk i kum lon rrethonat e jetës teme me ndiku në zemrën teme. Prap i majt qëllimet. Prap mundona me majt zemrën e bardhë, me krejt. Prap mundona me jau kushtu ma shumë rëndësi fjalëve të bukura se të këqijave. Edhe, ku është gabimi jam? Unë jam që kjo, edhe që kjo ka me me, ti s'ki me mujtë me më ndryshu. Se s'du. E ti kur po kanë, unë po ta respektoj të kajtmen. A mos jam qunë një herë, mi thonë, ej, para më thonë, pasha Zotin shpërthimin ma të madh që e kom pas qëtu, në dobësin ma të madhe, që e kom pas qëtu mrena, në debat me Klodin, në momentin, që mu kanë mush sytë lot, e kum këthy kryt, e kum këqyr lëndrimin, edhe. E kum majt veten, e kum thonë, o kam vjen një natë me kajt u qu Benita, më tha, qu viktim, qu viktimizohu, hajde hec kaj pak. Vallaj, më vjen keq nashta je e ndishme, po me mu nuk je tregu as edhe një grimë e ndishme. Okej? Ti vetë e ki kriju qëtë mendim temin për ty, se me mu nuk je sill ndrysh. Unë as të mirat, as të këqijat nuk t'i hupi. Qështu qysh je sill me mu, qështu jam ka ta thëmë. E tash ty, a po të pëlqen, a s'po të pëlqen, ajo është në dorë tane, se ti vetë ki vendos m'u sill qështu me mu. Këtu dhe, edhe në të secili e tregon një verzion të vetin, se ti thu ndryshe, ajo i merr ndryshe. Jo, ajo, E qëto është keqkuptimi ma i madh. Ashtu qysh ka qef, qysh i konvenojnë vetë me i marrë. Ase ju i konvenojmë, ja nisë me kajtë edhe mu qu me thonë unë e pe bullizoj, edhe po paragjykoj, edhe unë jam kundër femnave. Që ashtu i konvenoj. Që ashtu e buni, se unë që ashtu nuk e thash. As nuk i thash se ki zemrën e mirë, as nuk i thash je zemër zi, as nuk i thash, nuk i thash. Ajo vetë i kup, edhe i thash, a je tu folë të tash çka je tu menu për veten, a çka tu më thonë unë, se unë s'të kom thonë qështu. Jo, thash që sene që dhomin, ka njëherë, veç shkronjën e, kur ki diçka në kry që të dhem, mjafton veç me ja nis me shkronjën e parë, pa e çu fjalën deri në fund, ti ke me reagu se e ki diçka që të dhem. A bën, s'ka lidhje qysh ma thu ti, po unë e marrë që ashtu se mu më dhem qaj sen. Edhe që aty për pjesën e mamës më thot ti po më kapësh mu për mamin, ti po më kapësh... Jo, tha ti njëjtë si Alba, jo, thjesht ta lidha me famë. Ti po thu që je virale të njeh krejt bota. Po ndërkohë je ardhë këtu për famë. Ndërkohë, je kun, do me thonë e ki pas guximin me mi përbi që ato gjykime që ki mi pas në momentin që e kundërshton mamën tane, se e ki kundërshtu, mama të ka thonë je smu, ti i ki thonë jo s'je smu. Ajo është kundërshtim. Në momentin që, do me thonë, ti e ki pas guximin, për me, dëshira jote për me qëndru qëtu, se s'po di që mi shqiptu qëto fjalë, dhe gjermanisht e kom shumë qartë në tru. Ti je në Big Brother, edhe e ki qaq qef, sa që e ki guximin me kundërshtu mamën tane. Ajo fol, je këtu, vlla. Okej, unë për guximin e saj e përgëzoj. E ki guximin me kundërshtu nanën tonë. Une, për vete, kur jeta jeme s'kisha guxu me bo qështu, a je tu kuptu. Po ajo është prap ai dallimi mes asaj edhe me se nuk jena njëjtë, edhe nuk mundem me ku njëjtë. Po ty mos të pengon se unë s'jam si ti. Mos të pengon. Se nuk du me konë si ti, s'më ka hije me konë si ti, edhe s'muj me konë si ti. Më vjen mu më thot, ti je me rezerva, ti je me rezerva. Unë e vendosi çka shfaqi qëtu prej vetës. Jo me re, edhe ta thash ma herët, nuk du mi ra pishman për senet që i boj. E ki, e ki, e ki babi tradicional. Me bo një gabim, Thot, e ki babi tradicional. Gjë që me kurgjo, Po më falë, po përderisa jam qëtu në Big Brother, Dhe dikun edhe unë e ku modernizu babin tem. Nashti motra e me madhe para do vite me pas thonë, po du me shku Big Brother, babi kishtë thonë ju. Po çka me bo tash jam e vogla? Ja u kum ndru, edhe unë e mendimi. Edhe çka, jam shumë e lumtur, e kom babin shumë pranë, sepse babi vetë është ai që në momentin se unë e kum kajt edhe kum thonë, jam ka tutna me im, ka thonë unë e di kush është çika jeme. Edhe hin e kallzu vetën. Babi. Edhe shumë më ka marrë malli për ta bre. E du. Çka kam veç mërzi me mi dredhu muhabetet, vlla. Shumë. S'ta lejoj. Jo se e di ju në synimin e fjalëve të mia ku po, ku po t'i qes e ku s'po t'i qes. Vjen e më thot mu ti ki, ti ki kalu me një djo që ka pas emrin Endrit. Kush ta tha, moj? Ti a the një herë se s'më ki njoft, si jam kërkushi, ku, ku po do me di ti? Zotin amin. E ajo shpifje. Apo ju? Një shpifje është. Për një diçka që s'din e veç fol. Shpif. Shpifje është. Po mu ma tha diçka që to për Endrit, po s'e di për çka e pat. Endrit, Endrit, Endrit. Endri, Endrit, ajo diçka që shtë tha. Endri, unë s'e kum ditë mas parë që Endri e ka emrin Endrit. Pse Endrit e paska? Po. Po që ta i ka dhimë të asajna, moj. Si ka dhimë, nuk ka, ajo dje nuk ma ka thonë mu që me nën, që ti ke pos dikan me emrin Endrit. Për Endritin e sajna i ka dhimë. Unë nuk e kum ditë që ajo ka emrin po, Endrit. Po, e kuptova. As nuk e kum njoft Endrin, as du me njoft. Une, që të sponsorin tonë, Endriti, E, E, A, e din ti vetë se e kena pas muhabetin, unë këto e përmen edhe s'kom me mu nalë goja të përmen se për du banesën, vla. Unë këtu jam ardhë mi kap sponsorët. Ajo është puna jeme. Po normal, për çka po, krejt, për qefin tem, krejt që ata që janë që aty në murë, unë i bëj për veti. Po tash ti shkoj edhe pak me interes. Tash ti Finesa nuk e ka, nuk e ka më një qaq interesin e madh me Finesën sa ka me Endritin. Pse me rrejt? Po, krejt është. Po, dhe, edhe du banesën e Endritit. Edhe ka me marrë. Ka me bashkëpunu me to. Qe, qka tash? S'po bën unë me përmen mua? Unë s'e kum dit shpirti vogël se Endriti unë vonë e kum marrë vesh. Që Endri e paska emrin Endrit. Se në edhe ma heret, zi qka ro llafi, i thash, zi që shro llafi qështu, i thash, kesh të këqyrë sponsorin Endrit, edhe thash, Vallaj veç se di çdo Endrit që e njoh, kom me asnjë Endrit që e njoh nuk e çoj mirë. Edhe për një meq ashtu. Krejt Endrita çka i kum pasë në shkollë në klasë, mu unë jam shku lëmsh me ta. S'di vlla, as me asnjë Endrit, asnjë Endrit s'e kom shok, anajsan. Me asnjë Edhe i thash, edhe ja nisi ajo ma boni a drejt që je ti, edhe s'e kum kuptu pasha zotin. Nuk e kum kuptu. E tash, pe kuptoj për çka ka po, se ajo paska menu që unë po di ma shumë për to, po pasha zotin, e zo be, zotin, që as s'e kum dit që Endri e ka emrin Endrit, as s'e kum dit që kjo ka kalu me Endrin. Na, unë s'e kum dit, valla, as unë s'e kum dit, normal, din është ta një javë pa hi, këto, diçka kum po, po prapë nuk e kum dit 100% sigurt. E kur hina këto, Dol ke kanga Bora e Janarit, tani mu lidhën senet edhe i thash, po i thash, unë kur thash se pas na ditë që ti, ti po diçka me Endrin, nuk a din kur, menja as nuk më kish shkua njëna. Tha jo po 5 vjetë, shu tani ku më fol. Po s'e kom ditë, straj. O, su. A din ti qysh bën problem ku s'ka problem, nxjerr do fjalë që s'ekzistojnë që ashtu qysh po thu ti. S'janë. S'e është se të shkët gjallë, më pëlqu. Qu. Veç një sekund kum nejtë, para me ndu edhe i dhe më thunë. Që kë njeri për që duket, edhe nuk e sheh krejt ditën, është që kë. Si ko me hina i kënë në tavolinë. Hija e shpisave. Çka u ka zjeta me ikus. Mm. Hiç s'lodhen. Valla, unë s'po më isha. Më mu kryt dikur më lodhet, për një me kam që 2 muj dit, ej. A din që për një me shumë zorë, se vallaj shumë e kam jashtë jetën e qetë. A din sa rrethin e ngushtë e kam, sa pak njerëz kam në rrethin tem, sa shumë e maj qetësinë e krejt, vjen njëri këtu, Valla, ju për qërim. Për që s'kam aftësi. Prej ditës parë që kum hi qëtu. Prej ma të madhe dhe ma të vogli m'ju kap. Kam. Po çka po baj me atë sen? Hej, Allah, ti kur fol shumë ke me fol pa lidhje. Se s'ki, qa ke me fol? Një ju mëre qëfar. Ti po kap në ane... Për shahu më ne kemi mu kap lutë mu set. Sa e bje veç ajde që unë atë kapna. Pse jam ardhën djetë e te, jam shku te aj. Jo, a din çka, unë që tash jam një pikë për një me shumë të zorshme, sepse këta po mundohen, mas një suksesi që e kum pas qëtu mrena, janë ka mundohen krejt me rrëdzu. A po kupton? Munojnë me nxjerr bishta ku s'ka, apo edhe. Për një me është shumë e lodhshme, vlla, vazhdimisht me najt tu e mbrojt vetën, tu e justifiku vetën. Shpirt o kë, ndërko tu e pas mallin e familjes, tu i pas edhe vetë, a din tu kun e mledh në vetë. Nëse kaloj, thuj edhe pak. Pak më ju kanë mejtë, valla. Valla i pak, po kogja shumë po më duke. Po shembull e gjën kur pi bajnë në dy javë premte, në? Po. Po shë sa shpejt. Edhe sa kanë mejtë, edhe 4 javë, nështë. Zoti në Gajret, vlla, gajret. Miru me tashmen, mos u mirë me të kalume, po e kalumja ka pu tashmen. Se që tu sen tu më përmbledh, tu më përmbledh, përfundu në qatë debat. O, Zot, bane hajrë, a thu Zot, krejt lëmë. Po që të outfit e du shumë. Tu piace, a? Mi piace. Trenerkat me polt janë kitë tjetër nivel. Shumë e dashuroj. S'kam shumë, se s'pa ta marrë për faktin që a din që na bine sene. Amo... Në dhe ka bime ma të ma. A? Edhe një kum lënë do sene, të isha hajt, po. Që të as një kese që atë. Edhe për na i bine, a din do trenerka që as nuk po lëshojnë as kur gjë kështu. Që ata po më pëlqen shumë. Po nejse. Allah hile, qka jam ka folë. A pet Alba Limi, a?